Në qytetin e Durrësit po organizohet edicioni i dytë i koncerteve Netët e muzikës klasike në ndrejtimin e violinistit Florian Vlashi. Lidhur me këtë aktivitet ju ftoj të ndiqni një speciale. Në qytetin e Durrësit ka nisur edicioni i dytë i Netëve të muzikës klasike, në ndrejtimin e violinistit të talentuar dursak Florian Vlashi. Ky aktivitet është organizuar nga Bashkia Durrës dhe Qendra Kulturore. Është menduar të organizohen disa koncerte brenda një hapur kohor rreth një javë, ku janë zgjedhur kompozitorë të ndryshëm, të kohëve e vendeve të ndryshme, të cilët kanë krijuar një thesar të pavdekshëm, i cili i ka mbetur trashëgim shoqërisë njerëzore. Ky aktivitet ka nisur me Natën e Muzikës Klasike, ndërkohë që do të jenë Nata e Yjeve të Rinj, Nata e Muzikës Romantike, ajo e muzikës moderne, të cilat do të zhvillohen në ambiente të ndryshme të qytetit bregdetar, duke shtuar gjallërinë e jetës kulturore dursake në këto ditë të nxehta vera. Ky edicion ka nisur në hollin e teatrit Aleksandër Mojsiu në Durrës me Natën e Muzikës Klasike, duke zgjedhur kompozitor Bokerinin në një mënyrë të mrekullueshme kanë interpretuar instrumentistët Florian Vlashi në violin, Mira Ekonomi violin, Arben Lozi në viol, Osman Kuriçi në violoncel dhe gjithashtu kitaristi spanjoll Roman Carnota. Muzika është një ushqim i madh shpirtëror, një gjuhë fuqishme që transmeton emocione fisnike tek të gjithë. Ndaj të spektatori i pranishëm në koncert, ndoqi me vëmendje interpretimin e instrumentistëve, duke u bërë pjesë e një muzike të mrekullueshme. Koncert afroi në hollin e teatrit Aleksandër Mojsiu mjaft artistë të fushave të ndryshme, dashamirës të artit, muzikantë të qytetit tonë. Një interpretim me një forcë të madhe emocionale, me thellësinë dhe vlerën që mban kënaqë dëgjuesin dhe instrumentistët e arritën këtë. Spektatori ka duar trokitur fort duke vlerësuar çastet e mrekullueshme që muzikantët i dhuruan e gjithashtu duke ndjerë emocionet e rikthimit në skenën dursake të violinistit Florian Vlashi. Për të, interpretimi përpara publikut të tij sjell të tjera emocione dhe kënaqësi. Është emocion shumë i veçantë, të ndryshë është lusht në sallat e ndryshme të Bozës ku hedh një sy nga salla nuk njeh kërkën, ndryshë është kur hull një sy nga salla këtu thujse të gjithë i njeh dhe vërtet është kënaqësi. Këto janë ndoshta në koncertin brenda familjes, sepse duke mësuar jemi një familje e madhe. Për këtë është një kënaqësi shumë e madhe për flutën, vërtet. Sepse mbi të gjitha kur luaj me kolegët e mi të vjetër apo qoftë edhe me kitaristin e njohur spanjoll Roman Carnota e gjitha të bashkë. Dhe muzika është, janë dy perla të jashtëzakonshme, janë dy perla të bukura. Duke përjetuar emocionet e kënaqësisë që i dhuron spektatorit, duke u bërë pjesë e këtij edicioni të muzikës klasike, instrumentistët Mira Ekonomi, Arben Lozi dhe Osman Kuriçi janë shprehur përpara mikrofonit ton të kënaqur për atë që dhuruan tek spektatori atë mbrëmje. Jemi shumë të kënaqur. Jemi, domethënë, e falenderojmë Florin për respektin edhe për punën e palodhur. Është hera e dytë që ai vjen edhe punon me grupin ton. Shpresojmë që të kemi dhënë emocionet edhe tek spektatori. Kënaqësi të lushme Florin.
Un kam luajt edhe përpara, domethën para 20 vjetësh bashkë kemi luajt edhe kjo situatë se një rikujtim edhe I shoqërisë edhe për të luajt bashkë, kënaqësi të luash bashkë domethën. Sidomos me Florën që kishim kohë pa luajt, kuptohet. Ndurrës sigurisht domethën është për tonë që këto kohët e fundit sikur është gjallëruar çik jeta artistike për sa I përket muzikës klasike dhe dhomës veçanërisht. Edhe si thua është krijuar edhe një publik, domethënë që po afrohet gjithnjë më tepër, po ndjek më shumë. Përfitoj nga rasti të falenderoj mikun tim edhe kolegun tim Florian Vlashi, I cili domethënë që vjet është promotor, iniciator I këtij I organizimit të netëve të muzikës klasike, kësaj herë të netëve të muzikës barok. Dhe mbi të gjitha që na ka sjellë atmosferë nëpërmjet veprave që solli të Bokerinit, një atmosferë nga vendi ku ai jeton. E jam ndier shumë mirë në një grup I mrekullueshëm, të gjithë instrumentistët janë jashtëzakonisht të mirë, përfshi dhe kitaristin që ishte I ftuar. Roman Carnota, kitaristi I ardhur nga Spanja, ka thënë për mikrofonin e Teuta Televizion se spektatorit dursak I duroi mjaft emocione, duke qenë mjaft I ngrohtë dhe I zjarrt në duar trokitje. Encontré el público muy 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 caluroso. Shumë të ngrohtë. E ndjeva publikun shumë të ngrohtë. Muy caluroso, muy entregado, muy te sientes muy cómodo tocando para un público así. Ndjehem shumë komod dhe shumë rehat për një publik kështu, kaq të ngrohtë e kaq mikpritës. Y con respecto al festival, yo creo que es muy importante que existan festivales de este calibre, de esta importancia en un país como Albania y bueno, en todos los países en general. I jap shumë rëndësi të tilla festivaleve, sepse siç ndodhin edhe në festivalet në shtetet e tjera dhe këtu, besoj do të ketë rëndësinë vet festivale të tilla verore. Creo que está muy bien organizado los cinco conciertos con una mezcla de música de todas las épocas y de todos los estilos y con varios instrumentos y muy interesante. Më pëlqen shumë cikli I si është menduar, si është organizuar, sepse në 5 koncerte që do organizohen për këtë festival janë kapur epoka të ndryshme të muzikës klasike, që nga epoka barroke deri në muzikën moderne dhe preken pjesët më të bukura nxjerrë nga këtë epoka. Muzikë mirë, duke qenë një burim I pafund kënaqësish estetike, gjithashtu lëmbresa tek ata që e dëgjojnë. Për aktorin e mirënjohur Mirush Kabashi, ky koncert ishte I mrekullueshëm. Unë dua të falenderoj dy gjëra, një herë fatin edhe jashtëzakonisht Florian Vlashin. Fatin që më dha rastin të isha sonte në Durrës pikërisht në këtë sallë dhe së dyti Florian Vlashin, këtë artist shumë të madh, jo vetëm dursak, po shqiptar, për këtë mbrëmje nga më të nderuarat dhe më të respektuarat evropiane që ato na sollën sot në qytetin e Durrësit. Domethënë ishte një kënaqësi e pamatë të asistoje në këtë pjesë kaq të vështirë, të luajtur me kaq dinjitet. Floriani, jo vetëm si një instrumentist I jashtëzakonshëm, po edhe tashmë si një dirigent I një nivelit me të vërtetë që përbën një krenari të madhe kombëtare për ne, që kishte inkuadruar jashtëzakonisht bukur, jo vetëm kolegun e tij të sjellur nga Spanja, po edhe këto tre artistë dursak
shumë të vlefshëm, për të dhënë të mbrëmje edhe një herë do ta përsërisë dhe duhet ta nënvizojnë. Pikpamjen artistike nga më të nderuarat dhe më të respektuar dhe më dinjitoset evropiane. Me të vërtetë isha sot i befasuar dhe shumë i kënaqur që Durrësi ka rastin në këtë stin të nxehtë verit të ketë dhe këtë fladitje nga ky art i madh evropian që ne patëm sonte të shijojmë. Bukuria e melodive e shprehur me një interpretim të mrekullueshëm bëri që spektatori të vlerësoj me duar trukitje të zjarta, një parametër vlerësimi ky që gjithmonë kënaq artistin. Dhe gjithashtu, ata janë shprehur se ndjehen të kënaqur për rikthimin e violinistit të talentuar Dursak në një skenë dursake Florian Vlashi. Florin e kam pasur shok klase. E kam shok, e kam mik. Ishte një koncert befasues i mrekullueshëm. Ti ishte një me të vërtet një koncert me një nivel jashtëzakonisht artistik të lartë. Mes vlerësimeve, urimeve dhe duar trokitjeve është mbyllur mbrëmja në hollin e teatrit Aleksandër Mojsiu, duke vijuar me netët e muzikës klasike në ditët në vazhdim në vëndet të ndryshme të qytetit bregdetar të Durrësit.